Eliçin, Recep Beçukun, Yusuf Haydar Bülükbaşın, Reis Zümerin, İsulmayın Forset e Armikut, në Vërnic, Dervar, Mihalic dhe fshatra tira për rreth. Edhe në këtë sulm, në vijën e partë frontit ishte komandanti Shaban Polluzha. Ka e në krype për dhejeve, u bo luftë modhe aty, po i noqen fort të po shkjet. I noqen aty e ka posë së shi kësore repati, luftën, edhe e mëzumë pasha dhëtë i matëlloze, fësheke, pe në vëlloni si ka kris, kol pe i bjeshke, i në zhjek në erarë në Vërnicë. Me të kaluar të bjeshkës e Qyçavicës, forcat ushtarake të Levizës çliruan masë 85% të territorit të Vërnicës. Shtabi i Levizës u vendos në Abri, në kullat e Haxhi Halilit dhe Hasan Pajazit. Pika më strategjike e forcave të Levizës në këtë region ishte kulla e Hadakut. Kjo pikë strategjike e Levizës tonë kombëtare në krye me Shaban Polluzhën e ka mbrojt edhe anën e jugut edhe anën e Perëndimit. Kurse fronti i jugut, pej qësaj pike, pej kullës Hadakut, edhe këto e ka udhëheq Muharrem Smakiqi me shokët vet, Muharrem Sinani, ka nërë brigada e Mal Sadikut, jenë munua me tradhti, me hi në borë, se u kona borë i rëtheku me gartë avlis, Muharremi ju ka thonë, ata kanë lypë një bisedë, ka thonë ja 3-4 vetë, po i quen me bisedu me juve, pse na shqiptare, ju shqiptare mu dëmtu nër veti, Muharremi ka thonë ledvinë, por nuk ju ka besu atyne, vetu hipë në kullë, i ka hjekë qermidit e pokëshyrë, ata jenë, si e kanë qelë kapijikun me Himrana, ata 3-4, u mush plëta borri të nëshi, me ashtit batalionit Mal Sadikut. A i Mal Sadiku u konë një oficiri ljumës, po ushtarët i ka pas Gjakovës të Tjunikut e të kësa janë e krej. Në atë kohë i kom pas 20 vjetë, edhe ka dalë brigada e 4 e Kosovës në Rugovë. Edhe në ka marë nevet 6-7 vetëve me zonë kanë marë. Më liptua kundra Shaba Polluzhe. O ti i vendit i thoshin në bri. Kulla e Hadakut rëthum ushrinë Shaba Polluzhe. Ushrinë Shaba Polluzhe në konë shumë trima të mdhej. Edhe ne kësën pushën në patën parua kretë, mosarës ke urni, pe këmbadantit, me lësha frontin, në ilam durët, kretë që ka kene. Ndër ofanzivat më të forta, njët ajo në piken të guri i kuqë, Lagja Smakaj. Me 23 janar kemi zonë pozitët këtu, i kemi pas 7 kullat dhe magve. 7 kullat jenë mush plët njërës, ushtarë Shaban Polluzhës, veç për i drenici e në konkret, ata bunjak të tahir bunjok u konë në matë parën atje, të ne kemi qëndruë një dy javë ditë qashtu, me 6 shkurt, 25-ën, në kanë sulmuë me një fuqit madhe, një nërë pej tërdefësi, një nërë këti ljugët për kjetë, e në kanë dalën këto në knej, e jenë bënume në ashti bomët në përkula, e shkanë mujtë se i kishim mshelë dritarët kretë me gurë, mës me mujtë me ishti bomët në katë parë, veç me ilonë grykën sa jenë gryka pushkës. Edhe me 6 shkurt që shu thash, në kanë surmu me një fuqitë madhe, 5 kula qëtë natë në i kanë morë. Dhe të tesa ba, kemi liftu me ta që ashtu gryka në gryk, na nuk e në shumë, ata në sabahu të rëhëqen, kur shkun, dulëm borë marë me plët, e këshin pas në përshpia, plët plagume, plët fysheke, plët, dulëm e i murëm e na u barikadum këtu, apet, tek teri në ka ardhur dhe pesha ban Polluzhës, na nuk e kemi në shumë këtë dyku. Pik tjetër strategjike e rezistencës e forcave të Levizjes ishte kulla e Dervish Muratit, në Pluzhin, e cila mbrojë nga luftëtari Hysen Bajraktari, i cili me 30 dhe 31 janar
ja arrin që ta zbraps një sulm të furishëm nga forcat armike. Kemi liftue pesa bohe nga kanor, nga kanë surmue, i nishëm se ishëm kulla. Mos ishëm kulla, në një mëshë në dhe të nashë në tisa ne, dhe për e herikëshën këshën të pushtë. Shumë herë nga kanë rohë qashtu, mas më rohë me dy nga uvronë, tre bilë nga kanë rohë. Isto fuzë e përvinës, haqë disivle e përvinës, dhe një pokoj generisë. Duke parë gjendjen në teren dhe rezistencën e forcave televizjes, Shtabi forcave partizane fton popullin në dorëzimin e armëve. Në këtë mision, vjet Asim Lusha, Hoxh nga Gjakova dhe delegat i Drenicës në Jugoslavi. Asimi i arriti që t'i bindi disa burrat të Trstenikut, të cilët tradhtohen nga vet Asimi duke i pushkatuar mbi 56 burra dhe një grua shtazën. Pas misionit, që e kryen, Asimi likuidohet nga Ozna, duke ja montuar një bombë në xhep të Partës. Komunistët menojnë që Asim Lusha mund bën diçka këtu për me shpartalu luftën e Drenicës, e qunë këtu në Trstenik, edhe ja nisi me ju folë të ushtarëve Shaban Polluzhës, e murën vesh ata kush është, por nërmjetëson, kishe me i morë me veti, me i quë në brigada komuniste, me i shkatru luftën e Shabanit, i murë janë 22 a 3, e shtinin një odë, e ja vëllarujen aty, edhe kur u quën me nxes, ja kishin morë, ja kishin vratët tonë. Familjet Kastoti u të buën në lojën Kastoti, në shpinë, o poborin e brem Kastotit, të gjithë familjet, nga lufta. Mirë po, që të niko partizant, kërkun familjen e Shaban Polluzhës, konkretisht gratë e Shaban Polluzhës, që të zbulojnë sekretin e Shaban Polluzhës, në cilë luftën të kundra që të niko partizantve, që të gjenë. Dhe kështu nuk të regun asë një përjatë një antarës familjës, dhe ata Kastroti dhe aje Kastroti i hudhën e zjarë. Në të ku, shoqja Shaban Polluzhës, Hanifja, dhe aje tentoj me të reguë se nuk bën të digjën gratë e na mos të të reguën e kushimi. Dhe filloj me të reguë. Gratë, shoqjet, e sa jam shilin gojën, dhe në këtë mënyrë i ndirën, i të rekin nga zjarë që mos të digjën në zjarë. Pas qlirimit të fshatrave Polluzhë, Makermal, Rezal e fshatra tjera për rreth, Rezala që ishte një vend strategjik si për sulma ashtu dhe për mbrojtje, fillimisht u vendos që shtabi lëvizjes të vendoset në kullën e Pajazit Cans, e më vonë në kullën e Hajzer dhe Zymermals. Në Rezal, këtë shtab jënë bëjt kuvendet, është bëjt kuvendet, jënë po vendime më rëndësi, zdo vendim që po më rëndësi për luft, është po në qitë dy kullën. Rezala për momentin ishte zonë lirë, dhe se në kuadrat të shtabit suprem funksiononin të gjithë rresorët të shtetit si spitali, llogoret për opër të luftës, gjyqi ushtarak, këshilli i pajtimit kombëtar, burgu e të ngjashme. Reagimi i forcave serbe ishte i menjëhershëm. Ata marrin një ofanzivë të egër kundër popullatës civile, kështu që në Polluzhë i zënë robër 153 gra, pleqe fëmijë dhe i mbyllin në kullë.